Vranësira dhe reshje shiu, cila zona do të dominohen nga këto kushte atmosferike? Vranësira të shpeshta dhe reshje shiu të karakterit lokal do të paraqiten orët e para të ditës, ku me karakter shtrëngatash do të jenë zonat juglindore dhe ekstremin verjor. Pasditja dhe orët e mbrëmjes dominohen nga alternime kthjellimesh dhe vranësirash të shpeshta në veritë e qëndër, por në rajonin jugor mbetet prezent vranësirat e dëndura dhe reshjet lokale. Si pas Meteoalp, temperaturat e ajrit rriten në mëngjes dhe në mesdit duke luhatur vlerat ekstremale ditore, nga 5 gradë Celsius deri në 24 gradë Celsius. Era do të fry mesatare me shpejtësi 35 km/h nga drejtimi juglindor, duke krijuar në det dallgëzimin 3-4 ballë.